Republika Demokratike në bashkëpunim me të gjitha shoqatat e medjave, është një hap tjetër që shtohet në agendën e të gjithë agendës politike të opozitës së bashkuar që ka të bëjë me lirinë e medjave, me fjalën e lirë, me liritë themelore të qytetarëve. Por njëkohësisht përfitojmë nga rasti për të sensibilizuar dhe një opinionin publik, por jo vetëm opinionin publik, por dhe të gjithë ata që kanë sy dhe vesh, por që nuk duan të shikojnë dhe nuk duan të dëgjojnë, për sa i përket propozimit të socëm të kryeministrit për zgjatjen deri në mars të gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Gjë që tashmë kryeministri kërkon për të mbuluar në mënyrë të vazhdueshme fatkeqësinë e tërmetit të 26 nëntorit, për ta larguar atë dhe për të kaluar në një situatë tjetër për të mbyllur gojën e medjave dhe të gjithë kritizerëve të tij, dhe tjetra për të qëndruar sa më larg zgjidhjes së krizës politike në të cilën gjendet sot Shqipëria. Kërkesat e qeverisë sot dhe të kryeministrit Rama nuk janë gjë tjetër veç se një largim ndaj nëntë kushteve të Bundestagut, nuk janë gjë tjetër veç se një largim nga problemet që ka sot Shqipëria, duke filluar me atë që është më e rëndësishme, që në pranverë Komisioni Evropian kërkon që të eci përpara me hapjen dhe çeljen e negociatave për Shqipërinë së bashku me Maqedoninë, por mënyra se si zoti Rama kërkon të zvarrisë dhe të largojë sa më lart Shqipërinë nga Bashkimi Evropian nuk është gjë tjetër, sepse tashmë me ç'kuptojmë ne, zoti Rama ka një agjendë politike anti-europiane, ka një agjendë politike anti-shqiptare. Ky është momenti i parë që ne njihemi sot me kërkesën e tij. Do të vazhdojmë konsultimet tona me partnerët tanë ndërkombëtar, brenda dhe jashtë Shqipërisë, por nga ana tjetër dhe me të gjithë grupet e interesit që kanë të bëjnë për sa i përket situatës politike dhe ekonomike. Kolapsin ekonomik, në cilën shumë shpejt pritet që Shqipëria që të kalojë, dhe mendoj që ajo që është shumë e rëndësishme është që edhe me këtë gjë të gjithë ekspertët tanë ekonomistë duhet fillojnë dhe të merren. Largimi i zotit Arben Malaj nga bordi i Bankës Shqipërisë dhe zëvendësimi i tij me ndonjë kasnet të zotit Rama nuk është gjë tjetër, mund të jetë një lëvizje tjetër politike për të mbuluar gropën e zezë ekonomike që po kalon sot Shqipëria, spostimi i të gjitha fondeve të tjera tjera më radh, ashtu sikurse dhe mbulimi i mospërballimit të situatës emergjencës civile për sa i përket çështjes së tërmetit të 26 nëntorit. Faleminderit.